Presidenti e Kosovës Vjosa Osmani kritikoi ashpër krerët institucional, posaçërisht kryeministrin, kryediplomaten dhe kryetarin e kuvendit për letër dorëzimin të cilën e nisën në adresim të Këshillit të Evropës, në përpjekje për të marrë mbështetjen e nevojshme për antarësim. Glau Konjufca deklaroi të mërkurën se një ndër arsyet pse nuk e informuan presidentin e shtetit, institucion kushtetues me kompetenca të qarta në fushën e politikës së jashtme, për letër dorëzimin e minutave të fundit, qëndron në faktin se Vjosa Osmani nuk ka qenë prezente në Kosovë, por në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Jemi në vitin 2024, ku telefonat funksionojnë shumë mirë, pavarësisht në cilën zonë kohore jemi, edhe në të njëjtën kohë të gjitha komunikimet tona deri tani në këto 3 vite e gjysmë të bashkëpunimit ndër institucional në fushën e politikës së jashtme kanë qenë pikërisht përmes telefonit, sepse dikush nga institucionet gjithnjë ka qenë jashtë vendit, deklaroi Osmani. Kujtojmë se ministri e punëve të jashtme e Kosovës, Donika Kërvalla-Zhvars, në një letër drejtuar Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, njoftoi se ekzekutivi kosovar është duke përgatitur një draft statut për mekanizmin vetmenaxhues për serbët, të cilin është zotuar ta dërgojë në gjykatën kushtetuese duke u shmangur nga zotimet e kaluara. Prandaj shefja e shtetit konsideroi se kjo letër i hodhi në ujë të gjitha zotimet e mëparshme të tre liderëve institucional, posaçërisht rreth zbatimit të marrëveshjes për themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Ajo letër nuk ka qenë as nga përmbajtja dhe as nga procedura vazhdimësi e listës së zotimeve që u nënshkrua nga tre liderët e Europës. Letra ndryshoi në tërësi qëndrimin që ne kemi mbajtur deri në përpilimin e saj. Nuk mund të nxirret çështja e asociacionit nga marrëveshja tërësishme. Nuk mund të ketë zbatim të njëanshëm të marrëveshjes, por duhet të ketë zbatim paralel dhe nuk mund të lidhet procesi i dialogut me procesin e antarësimit në Këshillin e Evropës, deklaroi presidenti Osmani. Duke u referuar në faktin se drejtori i Iniciativës Europiane për Stabilitet, ESI, Gerald Knaus, publikoi letrën në rrjetet sociale, ajo pyeti se si është e mundur që një njeri nga shoqëria civile në Gjermani, që po ashtu nuk ka qenë prezent në Kosovë, ishte në posedim të letrës para presidencës së vendit, para parlamentit, para shoqërisë civile në Kosovë. Kjo është vërtet qesharake, theksoi Osmani. Sjelli ndërmend se kërkesa e Kosovës për t'u bashkuar Këshillit të Evropës nuk u mor parasysh nga organi vendimarrës i organizatës, pavarësisht letrës zotimit të autoriteteve kosovare para takimit të kryediplomatëve, kryesisht sepse Gjermania, Franca dhe Italia vendosën kusht që Kosova të bëjë hapa konkret drejt themelimit të asociacionit komunal me shumicë serbe. Bashkimi Evropian i di detyrat e veta, por të njëjtën duhet të bëjnë edhe ata që udhëheqin në Kosovë. Kështu ka thënë zëdhënësi i Unionit Evropian Peter Stano, teksa ka komentuar qortimet që kryetari i Kuvendit Kosovës Glau Konjufca i bëri Bashkimit Evropian të mërkurën. Nuk komentojmë komentet e rastësishme të zyrtarëve të ndryshëm shtetëror. Bashkimi Evropian i di detyrat e veta, përqendrohet në to dhe kryen punën e tij. Edhe këta njerëz duhet të bëjnë të njëjtën gjë, deklaroi Stano pasi u pyet për komentet e Konjufcës. Kryetari i Kuvendit Kosovës gjatë ditës së djeshme vlerësoi se do të ishte mirë që përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Josep Borrell, gjatë përpilimit të raportit për Kosovën të thotë se bankat postare të kursimeve të Serbisë në veri të Kosovës kanë qenë të paligjshme. Do të ishte mirë që kur Borrell ta shkruaj raportin të thotë që këto institucione ishin banga të paligjshme të Serbisë në Kosovë. Është mirë me i dhënë definicionin se çfarë ato janë. Kështu ishin ato. Ishin banga të Serbisë në Republikën e Kosovës. Si të tilla, unë nuk mendoj se janë të lejueshme dhe duhet të trajtohen ashtu siç e thot ligji, deklaroi Glau Konjufca. Kjo është qeveria më e mirë që mund të bëjë presidenti serb Aleksandar Vučić. Këtu nuk ka asgjë të papritur. Kështu ka vlerësuar në një intervistë për The Geopost Sead Spahović, avokat i shquar nga Beogradi, duke shtuar se është anormale të pritet që radikalët të formojnë një qeveri pro-europiane.
Ndoshta Angela Merkel mendoi se një gjë e tillë ishte e mundur. Kjo qeveri mbështetet nga populli. Serbët e duan Rusin, populli e do Putinin, populli serbe do Ratko Mladicin dhe e njëjta histori përsëritet, deklaroi Spahović duke shtuar. Ata fituan zgjedhjet dhe populli u dha atyre legitimitet dhe ata formuan një qeveri në të cilën ambasadori rus në Beograd Aleksandar Boçanarçenko është jo formalisht një nga liderët kryesor. Kjo është sa normale dhe skizofrenike. Kur bëhet fjalë për konflikte të mundshme të armatosura në rajon, ai është i mendimit se Serbia nuk mund të bëjë asgjë me forcë ushtarake. Serbia nuk ka ushtri, ka armë, por nuk ka ushtar, kurse Kosova ka dhe është një dallim i rëndësishëm. Keni kujdes, shqiptarët duan të vdesin për Kosovën e tyre, dhe serbët jo, dhe ky është një dallim thelbësor, dhe kjo është arsyeja pse nuk ka mundësi që të ketë një konflikt ushtarak, theksoi avokati i njohur. I pyetur se cili është çelësi për të filluar zbërthimin e njës nacionaliste në Serbi dhe për të filluar rrugën drejt shërimit, ai u shpreh: "Duhet të ndahet ai beton shovinist, nacionalist, populist që ekziston. Kështu është edhe në shkollim. Fëmijët edukohen në këtë mënyrë që në moshë të vogël. Të rinjtë sot nuk e kanë idenë se çfarë po ndodh. Din vetëm se serbët janë viktima. Kjo është historia. Kështu mësojnë në shkolla." Gjë e parë që duhet bërë është të antarësohemi në NATO, të vendosim sankcione ndaj Rusisë, dhe pastaj ngadalë të ndryshojmë sistemin arsimor, të ndryshojmë tekstet. Kur është fjala për kuvendin e madh serb që Vučić ka paralajmëruar se do të mlidhet pas miratimit në OKB të rezolutës për gjenocidin e Srebrenicë, Spahović theksoi se është ringjallja e një ideologjie që ka ekzistuar në Serbi në mënyrë të përhershme dhe të vazhdueshme, që nga Ilija Garašanin, te Dobica Ćosić dhe Slobodan Milošević. Gjithçka që ka thënë dikur Slobodan Milošević është aktuale sot. Gjithçka që ai ka dashur është aktuale sot. Të gjitha qëllimet që nuk janë arritur janë të rëndësishme sot. Prandaj ne duhet ta kuptojmë këtë dhe për të ditur se ka histori nacionaliste dhe burimi i saj historie është Republika Srpska, deklaroi Spahović. Serbia filloi të ndryshojë të ardhmen e saj europiane 4-5 vjet më parë. Kështu u shpreh Zoran Vuletić, presidenti i Forumit Demokratik Qytetar, në një intervistë për The Geopost, duke komentuar se Serbia dhe Kina i ngritën marrëdhëniet e tyre nga niveli partneritetit strategjik në nivelin e një të ardhme të përbashkët. Kjo ishte veçanërisht e dukshme 2 vjet e gjysmë më parë, tani pothuajse që nga fillimi i agresionit rus kundër Ukrainës, kur Serbia është një nga vendet e pakta europiane që së bashku me Bielorusin e vetmja që në mënyrë aktive dhe praktikisht e mbështet atë agresion ndaj Ukrainës, dhe këto janë vetëm vazhdimësi e atij vendimi politik që është i dukshëm për të gjithë, veçanërisht për partnerët tanë në pendim, deklaroi Vuletić dhe theksoi se Bashkimi Evropian e sheh se kjo është qartazi afër maksimumit apo ndoshta dhe kapacitetit maksimal të shoqërisë serbe në këtë proces të antarësimit dhe në procesin e normalizimit marrëdhënieve. Sipas si marrëdhëniet e Bashkimit Evropian ndaj Serbisë nuk mund të vazhdojnë vetëm përmes marrëdhënieve me autoritetet. Opozita pati një shans të madh, sidomos pas zgjedhjeve të vitit kaluar, kur Bashkimi Evropian e ndihmoi me vendosmëri. E kam fjalën për Serbinë kundër dhunës për të mbajtur zgjedhje të reja. Ai tregoi gjithashtu se ka patur mundësinë që përmes disa paneleve në Parlamentin Evropian dhe përmes kontakteve në Komisionin Evropian t'i drejtojnë Bundestagut dhe të paraqesin ndër të tjera qëndrimin e tyre politik dhe jo vetëm të përshkruajnë situatën në Serbi. Mendoj se opozita luajti kumar dhe humbi shansin, tha Vuletić, duke theksuar se opozita nuk ju referua të paktën dy rezolutave të tjera në lidhje me Serbin, të cilat u miratuan nga Parlamenti Evropian në 6 muajt e mëparshëm. Njëra lidhej me marrëdhëniet e Serbisë me Rusin, dhe tjetra pas aktit terrorist në Banjska, ku Milan Radojčić, gjoja padjenin e shtetit serb, organizoi gjithçka. Në Serbi beson ai është e qartë për të gjithë politikanët se Serbia i humbi të gjitha luftrat e viteve 90. Dhe tani të gjitha negociatat që po bëjmë janë negociata praktikisht 20 vjeçare për trashëgimin. Kemi politikan dhe politik të poshtër në të dy anët e spektrit, që gënjejnë dhe manipulojnë popullin serb, si ndaj komunitetit serb në Kosovë, edhe ndaj Kosovës në tërësi, deklaroi Zoran Vuletić.
Rezoluta përvendosjen e 11 korikut si dita ndërkombëtare për kujtimin të gjenocidit në Srebrenicë, ndodhur në vitin 1995, u miratua nga Asambleja e Përgjithshme e OKB-s. Ajo u miratua me qëllim nderimin e viktimave të gjenocidit, me qëllim edukimin dhe parandalimin. Edhe këtu duhet përfundoj çdo polemik. Megjithatë, në vend që të ushqejë ruajtjen e kujtimit të viktimave të gjenocidit, rezoluta përdoret për qëllime politike. Kështu presidenti serb Aleksandar Vučić vajtoj me ditë të tëra faktin e imaginuar se serbët ishin viktimat e rezolutës, të shpallur si kom genocidal, teksa dhe fshiu lotët me flamurin serb gjatë votimit në OKB. Ftesën e ministrit të punëve të jashtme të Bosnjës dhe Hercegovinës, Elmedin Konaković, për të nderuar viktimat e genocidit në Srebrenicë, si dhe të gjitha viktimat e tjera të pafajshme, Vučić e cilsoj si thirrje për vrasjen e tij. Siç edhe pritej, ai u mbështet nga presidenti i Republikës Srpska Milorad Dodik. Drejtori i Qendrës për Rajonalizim nga Novi Sadi, Aleksandar Popov, ka thënë për pobjedën malazeze se votimi është paraqitur sikur të ishte rezultat sportiv, gjë që është jashtëzakonisht e papëlqyeshme, sepse bëhet fjalë për rreth 8000 shpirtra të vdekur. Kurse Nikola Samardžić, profesor nga Fakulteti Filozofik i Universitetit Beogradit, beson se mbështetja diplomatike mbi të gjitha për të pikëlluarit ka munguar dhe se Bosnia e Hercegovina ka mbetur pa mbështetje strategjike. Nga ana tjetër, analisti politik nga Kroacia, Davor Gjenero, theksoi se në një moment do të duhet të ketë izolim të plot të regjimit autoritar në Beograd dhe mbyllje të poreve përmes të cilave Serbia eksporton destabilitet në fqinjësinë e saj. Nuk bëhet dialog me Vučićin, as edhe biseda. Ai nuk është një politikan i lidhur me parimet e mbrojtjes të drejtave të njerëve dhe lirive themelore. Ai nuk i përket të njëjtës botë politike, ashtu si nuk ka kuptim të negociosh me Vladimir Putinin. E njëjta gjë vlen dhe me presidentin serb, gjë që është plotësisht e qartë për politikanët europian sot. Me Vučić nuk është e mundur as të diskutohet për pajtim dhe marrëdhëniet mira fqinjësore, deklaroi Davor Gjenero. Sipas tij, qëllimi i Vučićit nuk është të qetësojë marrëdhëniet në rajon, por krejt e kundërta, të zbatojë projektin e tij për botën serbe. Prandaj atij duhet destabiliteti, të cilin sistematikisht e provokon, e nxit, e përkeqëson. Ai funksionon gjithnjë dhe më hapur dhe fuqishëm si agent i regjimit Putinit. Të gjitha ato që bërin në New York, Vučić i bëri në favor të regjimit rus. Theksoi Gjenero, i cili gjithashtu beson se zgjidhja e problemit qëndron në maturimin e vedijes euroatlantike dhe se nuk është e mundur asnjë bashkëpunim serioz politik me Aleksandar Vučićin.